etapa. Sot do të flasim për një procedurë e cila lidhet me higjienën e zgjojeve dhe materialeve të bletarisë në parkun e bletëve. Është një nga elementet më të rëndësishëm të cituar në ato që quhen praktikat e mira në bletari. Materialet e bletarisë, siç është zgjoji, janë materiale që përdoren për disa vite rresht. Një zgjua normalisht kur është prej druri cilësor shkon 8 deri në 10 vite. Por në çdo pranverë, zgjojet duhen ndruar, kolonia domethënë duhet kaluar në zgjoje të pastër dhe të dezinfektuar. Gjithashtu edhe kornizat e katëve që vendosen 48 orë përpara mirë është të dezinfektohen. Dhe gjitha këto bëhen për të shmangur sporet e nozemës, sporet e myqeve që mund të jenë krijuar në zgjojën e bletës gjatë dimërimit, si dhe një sër sporesh tjera në origjinë bakteriale, siç janë sporet e pestave të mundshme, që janë element që janë të gjindshëm në sipërfaqen e brendshme të zgjojit, në suprinat e tavaneve dhe gjithashtu edhe në hyrjet e verandave që bletët gjatë lëvizjes arrin të depozitojnë, por që mos i rimarrin, duhet bërë një proces i tillë. Për gjatë muajit mars, fillim prilli, sipas zonave klimaterike, në zonat me klimë kontinentale për gjatë muajit mars, bëhen kalimet në zgjoje të pastra dhe dezinfektuara, ndërsa në zonat me klimë kontinentale për gjatë 15 ditëve të parë të muajit prill. Dezinfektimet e zgjojeve, ky është një zgjuar që është përdorur, por që është në gjendje shumë të mirë. Fillimisht duhet të kruajmë sasitë e tepërta të propolisit që janë grumbulluar, yllrat e depozituara. Po ta shikojmë në fërkënde mund duket që kanë qenë të depozituara dhe sporet myqeve që nuk është të thënë që do të jenë myqe që shkaktojnë sëmundje ke bleta, por që ato krijojnë probleme bletës për të pastruar. Pra duhen pastruar mirë vendet ku do mbështeten kornizat, largohen propolisit nënsore dhe teknikat e dezinfektimit janë ajo që është më e shpejta dhe që është, domethënë është edhe goxha e saktë, është teknika e dezinfektimit me flak blu, e cila kalon edhe bën flambimin rreth rrotull pjesës brendshme të zgjojit edhe të pjesës hyrjes të verandës. Neve kemi zgjohet me rrjetë antivarroa metalike, por ata që kanë rrjetë antivarroa plastike duhet përdorin teknika që lidhen me dezinfektant specifik që është Be Healthy, sepse nuk mundesh të punosh me flak në raste të tilla. Për rastet kur duan të përdorim materiale bletarie dhe është meraku që mund të ketë në zonë pestë amerikane ose pestat përziera, ka një teknik tjetër që është goxha e hershme, por është edhe ajo shumë e sigurt, është teknika me sodë kaustike. Zgjoji siç është në një gjendje të tillë, domethënë pjesa e poshtme e foles, mbushet një fuqi me 100 litra ujë, edhe çohet në pikën e vlimit edhe i shtohet 4 kg sodë kaustike, pra bëhet një tretësirë 4% dhe lihet për 5 deri në 10 minuta në pikën e vlimit, por në atë teknikë dhe boja e zgjojit largohet. Duhet pasur shumë kujdes që operatorët që bëjnë këtë lloj teknike, domethënë të dezinfektimit të zgjojeve, që është një dezinfektim që kryhet rrallë çdo 4-5 vjet mund ta bëjë një bletëritës. Duhet kenë parasysh që duhet marrin maska kur përdorin sodën kaustike dhe duhet jenë afër burimeve, domethënë që të kenë ujë të rrjedhshëm për të shplar zgjojet mbasi dalin nga momenti i dezinfektimit nga soda kaustike, sepse duhet larguar e gjithë shkuma nga këto zgjoje. Duhet lënë të thahen pastaj edhe më tej përdoren bojrat që janë të lejushme për bletën. Në një rast tillë do bëjmë një dezinfektim me flak blu. Mund të përdorim materiale nga të ndryshme. Dhe vazhdohet me këndet e brendshme, pjesën e sipërfaqeve të brendshme. Bletari arrin ta kuptoj që dezinfektimi është duke bërë në rregull, kur shikon që përpara flakës, atje ku ka propolis ose tyll, del si një shkum e bardhë.
Kupto që temperatura është okej. Rasin tonë që kemi rjeta metalike dhe që nuk digjen, e bëjnë dezinfektimin nga të dy anët. Sa i përket hojeve të kateve, përdorim dezinfektant siç është Be Healthy, i cili përdoret paktën 48 orë përpara se të rikthehen hojet në e kateve dhe të vendosen tek bledët, pra duhet janë tharë. Dezinfektant tillë janë mishela me acide organike që janë përllogaritura nga prodhuesit. Dhe mund të përdorim pompa të kësaj kategorie që e shpërndajnë shumë mirë dezinfektantin. Një gjë e tillë mund të përdoret edhe për ato që janë zgjohet plastike, të cilat kanë edhe ato një delikatesë, nuk durojnë dot flakën, nuk durojnë dot dezinfektimin në temperatura të larta, por mund të përdoren dezinfektant të tillë. Pasi zgjojnë e kemi dezinfektuar, në zgjojnë e pastër hedhim bledën që ka kaluar dimrin në një zgjuar me të njëjtën ngjyrë. Tani jemi në momentin që do të kalojmë bledët që kanë kaluar dimrin në këtë zgjojë, në zgjohet e dezinfektuar dhe të higjenizuar domethënë. Gjitha kornizat do t'i jenë sipas radhës, ashtu siç është radha e punës, domethënë. Pa e ndryshuar. Tashmë kolonia u kalua në një zgjuar të pastër dhe të dezinfektuar dhe do të vijoj aktivitetin e saj për sezonin e pranverës dhe sezonin e prodhimit të këtij viti. Më pas, pasi të jetë mbushur, do të vendosen dhe katet. Juftojmë të na ndiqni në trajnimet e qendrës Haba. Qendra Haba ka në dispozicionin e gjithëve ju edhe rubrikën Pyet ekspertin që brenda 24 orëve çdo ekspert i fushës, si të agronomisë, të mbashtimit kafshëve dhe të bletarisë, ju përgjigjet me një ekspertizë teknike për pyetjet që ju keni. Faleminderit.